shikues për shëndetje jeni me edicionin e lajmeve të orës një mbëdhjet. Mbi 60 shqiptar të lagjës së partë të Gjakovës janë masakruar nga forca të serbe në mesnatën e 1 dhe 2 prilit 1999. Në lagje u qëlluan dhe u dogjon të gjallë bura gra e fëmi. Flaka që dilte nga shtëpia e familjes Vesa, tronditi banorët e qytetit. Krisma e automatikve nuk ishën të ndalur. Shtëpia DJ bashk me trupat e njerëzve të gjallë të vrarë. Njëzët vetë të familjeve Vejsa Hoxha, a gjavdia Caka, Gashi dhe Nuqi, të strehuar në shtëpin e lulzimit, unë gjithë në qilë bashk me flakën që dojgjit trupat e tyra, për të stilë dritën e liris. Nga nga tjetër u vranë dhe u dojgjën bashk me shtëpit, edhe të katër antarët të familjes Cana dhe katër nga familja Gërçani. Ndërsa po në këtë vetë më një prillë në Ljubeneqë të pejes në orët e hershme të mëngjesit, formacionet ushtarake, policore, militare dhe paramilitare e kishin rrethuan në të gjitha anët këtë fshat, i cili shtrijet rëz alpeve shqiptare dhe në mes të fshatit Rausheq dhe Stralc, ku vran shumë persona. e presidenti e Avandit Vjosa Osmani ka kujtuar masakrën